Teksa Perëndimi vazhdon të njoftojë sanksione të reja për Bjellorusinë për shkak të incidentit të javës së kaluar me avionin e Ryanair, Rusia vendosi t'i vinë në ndihmë Minskut duke ofruar një hua prej 500 milion dollarësh. Presidenti Bjelorus Aleksandr Lukashenko vizitoi qytetin turistik rus të Soçit në detin e Zi për një takim me presidentin Vladimir Putin. Zëdhënësi i Kremlinit Peskov u tha gazetarëve se Rusia ishte e gatshme të dërgonte kësin e dytë të 500 milion dollarëve, pjesa një kredie prej 1.5 miliard dollarësh për Bjellorusinë. Më 3 qershor hyn në zbatim sanksionet ekonomike që njoftoi Washingtoni në prill kundër disa ndërmarrjeve shtetërore bieloruse, të vendosura si rezultat i shtypjes me dhunë të protestave pro-demokracisë nga autoritetet bieloruse. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha se beson se autoritetet bieloruse në bashkëpunim me Rusinë kanë organizuar devijimin e udhëtimit të avionit të kompanisë Ryanair me qëllim arrestimin e një gazetari që njihet si kritik i zëshëm i regjimit bielorus.